ditën e sotme. Dashi, një ide gjeniale do të bëjë që të meritoni suksesin dhe kjo do të ndikojë dhe në anën financiare. Parashikohen biznese të mira për sa i përket marrëdhënieve publike si dhe udhëtimeve. Demi, po shqetësoheni kot për disa rrjedhje në buxhetin tuaj, por financat nuk janë aq keq sa mendoni. Nëse po kërkoni shpirtin binjak, mos u bëni zevzek lidhur me zgjedhjet. Binjakët. Yjet ju bëjnë të padurueshëm për të përfunduar diçka që e keni për zemër. Duhet të keni besim tek vetja, mbrëmjen do të zgjidhni ta kaloni në shoqërinë e miqve tuaj. Gaforia. Sot nuk ndiheni në formë për t'u përshtatur të tjerëve, por do t'jeni ata që kërkojnë të ndërhysh në favor të dikujt, të cilën ju e bëni pa hezitim dhe në mënyrën më efikase. Luani, të lindurit e kësaj shenje do të ndihen konfuz dhe të rënë moralisht, prandaj do t'ishte më mirë që të qëndronit pranë familjes, duke bërë një analizë rreth ngjarjeve të fundit. Virgjëresha, sot duhet të jeni të qetë dhe të tregoheni komprensiv, sidomos me të afërmit tuaj. Prania e hënës dhe Marsit në shenjë ju bëjnë nervoz. Peshorja, entuziazmi, dinamizmi, dëshira e mirë do të bëjnë që të çoni përpara projektet më ambicioze. Do t'ju duhet të bëni udhëtime për të takuar disa persona që nuk i keni parë prej kohësh. Akrepi, mos shpresoni se do t'ja hidhni me pak sot. Përpara se të pretendoni për nder dhe lavdi, duhet të demonstroni tek të tjerët se i keni merituar ato. Shigjetari, duhet të krijoni më shumë hapësirë dhe të jeni më të vëmendshëm me personat që janë të rëndësishëm në jetën tuaj. Nëse nuk e bëni ju, dikush tjetër është i gatshëm për këtë. Bricjapi, për të lindurit e kësaj shenje sot ëndrat mund të kthehen në realitet, sidomos kur këto ëndra dalin nga thellësia e zemrës. Ujori, jeni të hapur dhe të shoqërueshëm me të tjerët dhe mund të bisedoni lirshëm me çdo që takoni sot. Është momenti të tregoni se sa vleni në të vërtetë. Peshqit, hapjuni një mikë suaj, ndoshta ajo mund t'ju ndihmojë për të zgjidhur një problem që ju shqetëson prej kohësh. E folura me dikë do t'ju bëjë të ndiheni mirë. Thank you.